E ftuar për ditën e sotme është drejtoria e autoritetit, drejtoria e përgjithshme autoritetit kombëtar të ushqimit, Jeta Deda. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Përshëndetje, faleminderit që erdhët. Atëherë, shpesh në vëmendje rikthehet në periudha të caktuar, sidomos gjatë sezonit pushimeve, siguria ushqimore në vendin tonë. Ju si institucion, institucioni përgjegjës në lidhje me sigurinë ushqimore, çfarë vlerësoni si ndërshqetësimet kryesore? Duhet patur parasysh që sezoni turistik ka nisur për autoritetin kombëtar të ushqimit që nga data 1 qershor. Pra jemi në mes të muajit qershor, por kjo punë do të jetë e vazhdueshme deri në fund të muajit shtator. Është ngritur një grup pune ndërinstitucional me urdhër të kryeministrit dhe ministria e bujqësisë dhe zhvillimit rural ka vendosur që të jetë autoriteti kombëtar i ushqimit, institucioni që do të kryesoj kontrollet dhe monitorimet e thelluara në teren. Këto monitorime, ju përmendët se cilat janë problematikat më të mëdha, këto monitorime do të jenë jo në të gjithë operatorët e biznesit ushqimor që ne i planifikojmë për t'i kontrolluar, në bazë të një risku të paracaktuar, ato do të shtrihen në operatorët e biznesit ushqimor, kryesisht janë edhe të hapur rishtazi. Pra operatorët që janë sezonal, që janë ndoshta ndonjëherë dhe më të pakujdesshëm për shkak të kohë shkurtësisë operimit, po do të shpërndahet në operatorët të cilët ne kemi patur gjetje me masa administrative të këta, ose kemi lënë masa paralajmërimi për t'i rivizituar nëse kanë përshtatur kushtet e duhura të ruajtjes së produkteve, apo jo. Kështu që këto do t'jenë fokusi i autoritetit kombëtar të ushqimit, sigurisht, palën më njanë denoncimet, ankesat, që vinë nga qytetarët, por edhe gjetjet që media ka, që zakonisht janë të iniciuara po nga konsumatorët shqiptarë. Sonja Deda, ju thatë që është ngritur një strukturë e posaçme që operon në këtë periudhë dhe do të jetë ka nisur më saktë punën, që në datën 1 qershor do të operojë deri në fund të muajit shtator dhe drejtohet në thelb nga Ministria e Bujqësisë në këtë rast, apo jo. Kjo strukturë, për të qenë më të qartë edhe për ata që po na ndjekin, si funksionon dhe si është e shpërndar në gjithë territorin e Shqipërisë? Arrin të monitorojnë të gjitha tregjet? Unë do thoja që arrin të monitorojnë të gjitha tregjet, për shkak se ne kemi të shtrirë trupën inspektuese jo vetëm në teren, por edhe në pikat e inspektimit kufitar, pra edhe për produktet që importohen ose që ne eksportohen për qytetarët e Europian ose qytetarët e rajonit. Kjo trup, jo gjithë një është e vetme, mund t'i bashkohen edhe institucionet tjera, si që mund t'jenë ato të qeverisës vendore edhe të policive vendore, sidomos kur ka raste që operatorët nuk janë operatorët të licensuar prej nesh, por janë operatorë që përpiqen të zhvillojnë aktivitetin e tyre, pra janë persona fizik që përpiqen të zhvillojnë aktivitetin e tyre në kushte rruge, kështu që ne na duhet një bashkëpunim më ndërinstitucional. Ministra ka kërkuar me ngulm që ne të jemi proaktiv në këtë aspekt për të mos qenë pre e asaj shprehjes që nuk është detyrë ose kompetenca jonë, por të jemi ne iniciuesit e gjithë kësaj ndërmarrje. Dhe bashkëpunimi patjetër që është më kryesori. Ndërkohë në këto 15 ditë të para, çfarë keni vënë re? Është situata e mirë apo ka pasur edhe raste që janë dhënë paralajmërime apo janë marrë edhe masa? Ka patur raste që janë dhënë paralajmërime, janë marrë dhe masa, ka patur raste të denoncuara si në numrin tonë të gjelbër, po ashtu edhe nga platforma e bashkëverisjes që janë referuar në autoritetin kombëtar të ushqimit. Madje një rast i fundit ka qenë një rast jo konformiteti i produktit ushqimor, ku ne kryen verifikimin nëse ishte problem i produktit të importuar, i produktit që ishte mbledhur nga furnitori, apo i kushteve të ruajtjes, dhe u vërejt që në fakt ishte nga kushtet e jo të mira, jo të përshtatshme të ruajtjes. Kështu që janë marrë masat, e njëta gjë vazhdon me gjithë operatorët e biznesit ushqimor, në raste kur ka dyshime ose si pas planit të marrjes të mostrave ato merren dhe analizohen si në laboratorët e autoritetit kombëtar të ushqimit, ashtu edhe në Institutin e Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë sipas rastit patjetër. Me qartë. Ndërkaq, unë do të ndalishe pak të struktura, dua të kuptoj shumë mirë se si funksionon. Sa personel ka? Do më thënë, sa staf ka, po, një numër të përafër dhe janë të specializuar për çfarë? Autoriteti kombëtar i ushqimit ka mbi 450 punonjës,
Jo të gjithë sigurisht janë trup inspektuese, por unë do thosha që në 12 drejtorit tona rajonale kam mjaftueshëm inspektor për të kontrolluar operatorët e biznesit ushqimor. Sigurisht, qarqet, po, inspektorët e terrenit, sigurisht edhe ata që operojnë në pikat e inspektimit kufitar, sigurisht në pikat e inspektimit kufitar janë të profilizuar sipas modelit llojit të produkteve, pra produktet me origjinë shtazore, ato jo shtazore dhe për kontrollin fitosanitar që i bëhet produkteve të mbrojtjes bimëve, bimëve të tjera. Ndërsa sa i përket trupave të terrenit, përveç se ato ne i kemi kapacitetet e plota për të patur një kontroll të plot në gjithë operatorët që zhvillojnë aktivitetin e tyre, do të thosha që edhe për sa i përket Tiranës, edhe Durrësit që janë edhe zonat me densi më të madhe popullate, edhe ku bizneset janë të vendosura në këto zonë. Kryesisht në fakt, edhe pse kemi bizneset hapura rishtazi në vijën bregdetare, sërish densia më e madhe vazhdon të jetë në Tiranë dhe në Durrës. Këtu kemi patjetër numër më të madh punojësish. Tirana është me mbi 50 inspektor, kështu që do të thojë se 1/3 e popullsisë. Është 1/3 e popullsisë, po ndërkohë edhe ne kemi sa të jenë 5 drejtori rajonale bashkë për të kontrolluar këto operator biznesit ushqimor dhe për t'i inspektuar pati. Ndërkohë, shpeshherë ka pasur nga vendet europiane sinjalizime për produktet caktuara që nuk plotësojnë standardet, kanë pasur probleme ndryshme. Në vendin tonë, vinë në kohë këto informacione që edhe ne të marrim masat dhe në vinë pastaj si zbatojnë ato? Ne jemi pjesë e sistemeve ndërkombëtare të njoftimit me një hershëm, kur ka raste jo konformitetesh. Raste jo konformitetesh nuk ka vetëm nga produkte shqiptare që eksportohen, ne na vinë raste shumë të ato produkteve që kemi importuar dhe madje kemi qenë edhe iniciator të disa rasti fundit ka qenë i produktit sujuk të gjetur me përmbajtje jo konformitetit të një elementit caktuar, të cilët ne kemi iniciuar ne për ta bërë me dije sistemin europian të njoftimit me një hershëm dhe për të ndjekur gjurmëshmëria derisa ky produkt verifikohet nëse është hedhur në treg apo jo, është ende në magazinat e prodhuesit, nëse është hedhur në treg, për të ndjekur gjurmëshmëria në çdo operator ku ai mund të jetë shpërndar, për ta tërhequr atë mbrapsht, për të siguruar që nuk kthehet më në tryezat e konsumit human, derisa kalon në procedurat e azgjësimit të cilat ne i kryejmë me institucionet e mjedisit. Nga ana tjetër edhe falsifikimi i ushqimeve kam përshtypjen që duhet të jetë një problematik që qëndron edhe përgjatë gjithë vitit dhe jo vetëm në këtë sezon. Por a është më e theksuar përgjatë sezonit veror dhe a ka raste të tilla shumë të përhapura në vendin tonë? Me falsifikimin e mallrave? Ka një lloj ndërgjegjësimi do të thosha, vendimi i Këshillit të Ministrave për mënyrën se si operatorët e biznesit ushqimor etiketojnë produktet, ka hedhur hapin e vet drejt formalizimit të mënyrës se si etiketohet produkti, cilët janë elementet e sigurisë që duhet ketë, fakti që ai i bëhet me dije autoritetit kombëtar të ushqimit nga operatorët bashkë me flet analizat e produkteve. Por ajo që do të thosha unë, rasti fundit që kemi patur sa i përket mashtrimit ushqimor ka qenë ai Shkodrës i cili ishte një punë ndërinstitucionale bashkë me krimin ekonomik, nuk kishin bënim vetëm me mashtrim ushqimor. Po ashtu kemi indicie nga institucionet të tjera lizbatuese të cilat jemi duke i verifikuar me trupën tonë të hetimit dhe monitorimit që lidhen po me mashtrimin ushqimor, por kjo nuk kryhet në mënyrë të menjëhershme, patjetër që ka një lloj mbikëqyrje të shtrirë në kohë, për vetë natyrën e problematikës që duhet jetë edhe brenda konfidencialitetit të inspektimit në raste të tilla. Për të shmangur çdo lloj abuzimi me fshehje ose spekulime. Ka pasur raste konkrete të zbulimit apo edhe të gjobitjes marrjes masave konkrete për subjekte të ndryshme të veçanta? Ka patur, unë do të thosha që vetëm muajin e kaluar në 2500 inspektime që janë kryer në terren dhe mbi 6000 kontrole zyrtare në pikat tona të inspektimit kufitar. Ne kemi patur kthime në vendet e origjinës, ne kemi patur bllokime dhe konfiskime të mallrave, por unë i referohem gjithmonë asaj shifrës së mallrave që ne i azgjësojmë. Ato mallra nuk janë thjesht mallra që ose produkte ushqimore që janë gjetur në gabim, në jo konformitet nga autoriteti kombëtar i ushqimit,
Sa i përket këti elementit të ndërgjegjësimit, vetë operatorët e biznesit ushqimor tani më njoftojnë autoritetin kombëtar të ushqimit kur një produkt e ka tejkaluar afatin e skadencës, që do thotë që tregu ka filluar të vetë rregullohet dhe të krijojë një paralelizëm si me konsumatorin ashtu edhe me me institucionet. Pra, në rast një biznes, një supermarket, supozoj, ke detyrimin ligjor të njoftosh autoritetin kombëtar të ushqimit në momentin që një produkt nuk duhet të jetë më pjesë e konsumit human. Në momentin që ka skaduar. Po, në momentin që ka tejkaluar afatin e prodhimit, po. Por të gjithë ata që po na ndjekin, cilat janë masat që merren përveç azgjësimit, përveç jobave që ju i bëni gjithmonë publike, në fakt edhe në rrjetet tuaja zyrtare? Por me gjitha të, për të gjitha ta që po në ndjekin, bizneset apo të gjithë operatorët, çfarë masash kanë përveç azgjësimit të produkteve të skaduara, kur janë... Azgjësimi në fakt është një mas që ne e marim në mbrojtje të konsumatorit, për të siguruar që ky produkt nuk do kthehet më në tryezat e konsumatorve. Gjobat po ashtu variojnë nga 50.000 lek të reja deri në 2 milion lek të reja, varet nga lloji shkeljes. Po ashtu kemi edhe masat e paralajmërimit, ku ne lëm detyra për operatorin e biznesit ushqimor dhe rivizitojmë atë për të verifikuar nëse këto detyra janë kryer apo jo. Ajo që unë do doja të shtoja është që ne kemi hartuar një projekt rregullore për mënyrën se si ne i vendosim këto masa administrative gjatë inspektimeve tona. Që do thotë, nëse dy operator kanë kryer të njëjtën shkelje, ata nuk mund të vendosin masa të ndryshme. Do vendoset e njëjta masë për të dy operatorët, sigurisht sipas llojit edhe madhësisë riskut që ata kanë shkaktuar për konsumatorin. Me qartë. Por të rikthyer edhe një herë tjetër tek sezoni i pushimeve. Është thjesht një e dhën ose një perceptim për gjetur fjalën e sakt që sezoni veror është ai më rrezikuari apo realisht është për shkak të fluksit të madh, për shkak temperaturave të larta. Pra, është realisht sezoni veror ai? Është në fakt sezoni veror ai më i rrezikuari për shkak të dendësisë madhe që ne kemi në për jo vetëm vijën tonë bregdetare, por në të gjithë pikat e pikut turistik. Është patjetër me rrezikshmëri më të lartë për shkak të mënyrës së ruajtjes së produkteve. Kushtet e ruajtjes janë një nga pikat që ne kontrollojmë gjatë procedurave tona të inspektimit, kështu që mënyra e ruajtjes produkteve dhe rënja pre e një ruajtje jo të mirë është edhe më ekollajt për shkak të temperaturave siç ju e përmendët. Po ashtu importi dhe eksporti i produkteve ka një fluks edhe më të volumi është më i madh i importit dhe eksporteve, po ashtu edhe volumi i lëvizjes së produktit në treg i konsumit për shkak të vetë natyrës që është kohë pushimesh, konsumi është më i ngritur në shifra dhe këto të gjitha ndikojnë patjetër për një nevojë për vëmendje të shtuar. Si funksionon kjo vëmendje e shtuar në këtë periudhë? Pra, si bëhet eksaktësisht monitorimi i strukturave të hotelerive, restoranteve? Janë kontrole periodike, janë flagrante? Kemi kontrolet periodike që janë në bazë të planit vjetor me bazë risku që ne e miratojmë në mënyrë të përvitshme nga Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural dhe më pas kemi dhe planet që i kemi të shtrira të për çdo muajshme sipas gjetjeve dhe sipas riskut të këtyre operatorëve, të cilat do të jenë shtrira për gjatë sezonit turistik. Më duhet them që projekti për sigurinë ushqimore, që është i financuar nga Fondet e Bashkimit Evropian dhe që Autoriteti Kombëtar i Ushqimit i Irlandës bashkëshoqëron Autoritetin Kombëtar të Ushqimit në Shqipëri, na ka ndihmuar, asistuar për të vlerësuar mbi 20.000 operatorë të biznesit ushqimor, se çfarë risku kanë ata për konsumatorin, çfarë risku ka mënyra se si operojnë, çfarë risku ka historiku i tyre i inspektimeve të mëparshme, çfarë risku ka produktet që ata kanë për konsumatorin, në mënyrë që ne kontrollet zyrtare ti kryejmë në bazë të një vlerësimi risku dhe jo në bazë të një... Ju aktualisht e keni një profil, background të 20.000 operatorëve në vendin tonë? Ne kemi një profil të plotësuar të 20.000 operatorëve dhe njëti profili këtyre 20.000 operatorëve do të vijojë të pasurohet deri në fund të këtij viti, që edhe vitin e ardhshëm të jetë ky profilizim që do të vlejë për planin vjetor me bazë risku. Ka operatorë që janë në listë të zezë? Patjetër që ka operatorë që janë në listë të zezë dhe janë edhe operatorët që kanë edhe shpeshtin më të madhe të inspektimeve të planifikuara.
Ndërkoh, përsa ju e përmendët pak në fillim të fjalës tuaj, rëndësinë që kanë konsumatorët në raportimin e shkeljeve, të produkteve të skaduara dhe shumë probleme të tjera. Si funksionon i gjithë ky zinxhir, pra nga raportimi nga ana e konsumatorit e deri tek marrja e masave? Ne kemi, si që thash, numrin e gjelbër të vendosur në dispozicion për gjithë konsumatorët. Unë do doja ta përmendja në fakt dhe ta shfrytëzoja hapësirën tuaj. Është 0800 75 75. Po ashtu ne kemi një adresë elektronike që është info@aku.gov.al dhe këto janë dy hapësira që ne kemi vendosur në dispozicion për konsumatorin. Po ashtu çdo problematikë që na referohet nga platforma e bashkëveritjes, si nga rasti i qytetarëve kur ka një ankesë apo një denoncim, si nga rasti i vetë operatorëve të biznesit ushqimor, ne përveç se i ndjekim këto raste, i regjistrojmë, ka sigurisht edhe një mas filtrimi për këto raste, pasi një pjesë mund të jenë edhe spekulime ose për arsye të konkurrencës të referuara, kështu që ne i marrim këto raste, i regjistrojmë në regjistrin e gjurmueshmërisë së denoncimeve dhe ankesave, ato i përcillen strukturës rajonale dhe ne për të siguruar që edhe struktura rajonale ka kryer punën e saj gjatë inspektimit që ka bërë këto operator, dërgojmë edhe një trup tjetër mbështetëse nga Drejtoria Përgjithshme për të verifikuar deri në fund rastin nëse janë marrë masat, nëse vërtet këto gjetje kanë qenë, pra kemi një kontroll të vetes në hapin e dytë që bëjmë për të qenë sa më të sigur të konsumatorët. Ajo që do thosha unë është edhe për rastet e medias, që gjithashtu që ne i monitorojmë edhe që futen në këtë njëjtin regjistër për të ndjekur, por do të kisha një thirrje në fakt për si për median ashtu dhe për konsumatorin. Në momentin që ata duan të referojnë një rast në media dhe bënë shumë mirë që referojnë këtë rast në media, do ishte mirë të referonin dhe në autoriteti kontar të ushqimit, por dhe në rastin që nuk e kanë dëshirën për të referuar tek ne, të jenë më të edukuar në mënyrën se si denoncojmë, që do të thotë të përmendet data kur është blerë produkti, vendi ku është blerë produkti, ora e të gjitha këto që ne të bëjmë pra, një kontrol raportim i mirë fillt. Po, që ne të bëjmë një kontroll më të mirë edhe më të kujdesshëm teksa shkojmë për të verifikuar këto raste. Në momentin që rastet janë të referuara në mënyrë të përgjithshme, aty pastaj mund të bijem pre dhe abuzimeve dhe është e pamundur që ti pengosh edhe punën ndonjëherë operatorit biznesit, pasi mund të jenë operator që kanë mbi 40 pika operimi. Dhe shtrirja në 40 pika operimi është humbje dhe e eficiencës edhe për burimet tona njerëzore, po edhe mbase mund të jetë humbje për shkak të spekulimit edhe për vetë operatorët dhe ekonominë. Nuk ka fluks të madh raportimesh nga ana e konsumatorëve dhe mund të jetë stina e verës e pushimeve që e rrit të fluks. Unë e përmend të në fakt që ka një në krahasim me 6 muajorin e vitit të kaluar të fundit vitit, kemi në këtë 6 muaj një trefishim të numrit të rasteve të raportimit. Që do thotë edhe njerëzit po ndërgjegjësohen. Ka një lloj ndërgjegjësimi, është e vërtet, por për muajin qershor ka pas edhe numrin më të rasteve që po barazohet pak me periudhën e kaluar, që do thotë që janë edhe më të kujdesshëm teksa konsumatorët blejnë produktin ushqimor. Me qënë se jemi në sezonin turistik, qytetarët vetë, si vëndasit, me qënë se ata mundet në kuptojnë, qëfar duhet kemë parasysh që atë shpenzimit të tyre të pushimeve? Se kam përshtypjen që edhe atave duhet din disa gjyra, cilat janë produktet në base me rizikshmëri më të larë që duhet kujdesen më së shumëti? Po, unë do të referosh a dy pikave këtu. E para duhet të blenjë gjithë një produkte me etiketë. Me etiketë në Shqip, me etiketë që ka të shënuar datën e prodhimit, që ka të shënuar datën e skadencës, që ka të shënuar përbërësit, që ka të shënuar alergenët e mundshëm që mund të ketë ky produkt, dhe produktet me rrezik që unë do t'i thosha konsumatorëve në asnjë mënyrë të mos i konsumojnë, të mos i blenë dhe të mos bien pre, janë produktet që shiten në gjendje rruge. E them këtë pasi janë produkte që nuk e kanë kaluar zinxhirin e sigurisë ushqimore, janë produkte për cilat ata nuk kanë informacion nëse për shembull kafsha që i ka prodhuar këtë produkt ka qenë e vaksinuar, ka qenë e ndjekur nga një veterinar i shërbimit kombëtar veterinar, nëse ka një regjistër të shëndetit të kësaj kafshe, nëse kjo kafshë si fillim është e matrikuluar apo jo, pra është e regjistruar në sistemin RUDA të regjistrimit të kafshëve të gjalla. Kështu që gjitha këto përbëjnë një arsye pse nuk duhen konsumuar. Së dyti, këto produkte janë produkte që nuk tregtohen në kushte ruajtje
të posaçme për të konsumuar, pra mund të përbëjnë rrezik për shëndetin e njerëzve. Dhe kjo duhet thënë e stërthënë, si për produktin ve, si për produktin qumësh, për produktin peshk ose çdo produkt tjetër që shitet në gjendje rrugë dhe nuk ka kaluar zinxhirin e kontrolleve të autoriteteve kompetente. Kjo jo për t'i goditur personat që i tregtojnë këto, po për të rregulluar tregun drejt formalizimit të tij ndaj pikave të grumbullimit që kalojnë që janë pjesë e inspektimeve tona ose për regjistrimin e këtyre produkteve ose licencimin për tregtimin e tyre. Zonja Deda, një raportimi nga ana e konsumatorëve ose denoncimet e tyre janë një gjë, por një tjetër gjë janë përbërja e produkteve, pra duke filluar në konservantët, nga përbërjet e tjera që produktet kanë në brëndësinë e tyre. Në këto rast, autoriteti kombëtar i ushqimeve bën verifikime për sa i përket respektimit të këtyre standardeve nëpërmjet laboratorëve apo formave të tjera. Në fakt, rasti i fundit që ju përmenda për produktin që nuk ishte në kushtet mira ruajtje, që kishte zhvilluar parazit, është një verifikim që u shkruar nga laboratorët e autoritetit kombëtar të ushqimit. Ne, në mënyrë periodike, si pas planit të marrjes mostrave, por edhe në raste kur inspektori ka dyshim mbi këtë produkt ushqimor, marrim mostrën dhe analizojmë në laboratorët tanë. Duhet thënë kjo që në 99.9% të rasteve, të gjitha analizat e kryera në laboratorët e autoritetit kombëtar të ushqimit, edhe kur ato kontestohen nga subjektet dhe rikryhen këto analiza për të njëtat mostra, në Institutin e Sigurisë Ushqimore Veterinarisë, që është laboratori kombëtar i referencës, dalin me të njëjtat rezultate, kështu që kjo është në fakt një vlerë e shtuar për zinxhirin e sigurisë ushqimore dhe garantimin e saj për konsumatorin shqiptar.